Vetëm për një javë janë shënuar 205 raste të reja të infektuarve me COVID-19 në Tetov. Kjo tregon se vetëm javën që lan pas Tetova ka dyfishuar numrin e të infektuarve në krahasim me periudhën paraprake. Suzana Subasic nga qendra e shëndetit publik në Tetov thotë se të infektuarit janë mbi moshën 30 vjeçare, ndërsa shumica prej tyre kanë simptoma dhe janë jashtë rrezikut për jetë. Gradot Tetov, region Tetov, se nëgjë vë faza në visok rizik, vë faza në shiroko rëspërstranet të transmisie. Minata të nedela, znači brojkata në zaboljeni një se zgoljeni skoro duplo, që dva pati poveqe vë odnos në minatijot period. Vë region Tetov, minata të nedela, se registrirani okolo 205 novi slučaj, znači në zarazeni, në inficirani lica. Si pas Subasicit, rastet më të mëdha janë të përhapjes së virusit në familje dhe kjo tregon se masat nuk respektojnë. Si pas mjekve, numri më i madh i rasteve është si pasoj e fshehjes së kontakteve dhe familjarve që të mos shkojnë në izolim. Nga shtabi i krizës në Tetov, deklarojnë se spitali i klinikit Tetovës nuk ka problem me shtretërit dhe personeli mjekësor. Ndërsa deri më tani në shkollat e Tetovës dhe Qerdhet janë infektuar 22 të punësuar. Në Qerdhet për fëmijë rinia në Tetov, tre të punësuar kanë rezultuar pozitiv ndaj COVID-19. Në shkollat fillore, 7 mësimdhënës dhe një administrator kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, kurse tre grupe klasore gjenden në izolim shtëpiak. Në shkollat e mesme ku mësimi zhvillohet nga distanca, 11 mësimdhënës janë diagnostifikuar me COVID-19. Nga fillimi i pandemisë në Tetov janë realizuar 8000 teste të COVID-19, nga të cilët rreth 2000 persona kanë dalë pozitiv ose 30% të testuarve. Ndërkësh nga virusi kanë humbur jetën 98 persona. Aktualisht ka 408 raste aktive.